datën 27/4/2020, në segmentin rrugor në Avlash Nishtulla, qytetin e Durrësit, ka ndodhur një ngjarje rënd kriminale, ku mbetën të vrarë me armë zjarri dy vëllezër. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, menjëherë u ngrit grupi i posaçëm hetimor me ekspertët më të mirë të departamentit policisë kriminale, policinë e shtetit, në drejtorinë vendore të policisë Durrës, në ndërtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës. Si rezultat i punës profesionale të bërë nga grupi i posaçëm hetimor, u bë i mundur grumbullimi i provave që çuan në identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e ngjarjes. Për këtë, nga departamenti i policisë kriminale, drejtoria vendore e policisë Durrës, reparti Renea, reparti ndërhyrjes shpejt Tiranë dhe drejtoritë vendore Durrës dhe Tiranë, në drejtimin e prokurorisë së rrethit Durrës, në bazën e provave të grumbulluara nga puna hetimore, u finalizua operacioni policor i koduar Shëna Vlashi, në kuadër të cilit u bë i mundur zbulimi, identifikimi, kapja dhe ndalimi i shtetasve me iniciale AN, 33 vjeç, panues në Tiranë, i dënuar më parë për veprën penale trafikimi lëndëve narkotike. Shtetasi me inicialet KA, 22 vjeç, banues në Durrës. Në vijim të veprimeve, një kanal midis Shkozetit dhe Nishtullës, nga forca speciale Renea, u bë e mundur gjetja e armës të zjarrit të përdorura për këtë krim, si dhe në Arapaj, u gjet dhe automjeti i përdorur nga këta shtetas. Falë veprimeve profesionale dhe hetimore, të kryera nga grupi i posaçëm hetimor, u bë e mundur zbardhja edhe ngjarjes së ndodhur në datën 2/3/2020 në lagjen 14 në rrugën Vath Truja Durrës, ku mbetën të vrarë me armë zjarri shtetasit me iniciale DSH 35 vjeç dhe AA 24 vjeç, ku dyshohet se autorët e kësaj ngjarje janë dy shtetasit e arrestuar. Po nga hetimet e kryera dhe nga qyrja e vendit të ngjarjes, rezulton se mekanizmi i kryerjes së krimit në të dyja ngjarjet është i ngjashëm, si dhe shkaku dyshohet të jetë prishja e pazareve për aktivitetin kriminal. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 3 armë zjarri Kalashnikov, municion luftarak, 12 aparat telefonik të përdorur e prova të tjera të vleshme që do i shërbejnë hetimit për dokumentimin e plot të këtyre ngjarjeve. Vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të implikuar në këto ngjarje, por për arsye hetimi nuk bëjmë me dije detajet të tjera.